Ah. Sapık mı? Ya. As njën inspunktion. Mu alo, se kanë hinë atin. Se ju mësu notën në hi gjithë. Me këtë pëdollën a mirë. Më kanë në që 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 më më bëtë. A ko edhe dikush edhe një mini? Isha që të dhe rëkën gjithin. Jo. Në të në rëkën. O Almir, hec ko. Kuj. O që jam më rëhash. Ja kam një big shit o të. Kuj pjër të zizit. Kuj në një big shit? Që jam në fëma. Onë vish një shot dhe në kam. Dhe unë. O, ka people të rritët. Po, këse në s'kam? A, people a anglesht. Po, më mire. Po, te anglesht. Te anglesht e ki nesh. Fatmir. A, pësha, pësha. A, më s'kam kërgjë. O, po vjen. Po vjen të unë. Po vjen ka juve, po vjen ka juve. Krejt bomba skin. Royal bomba skin, krejt. Krejt skart paska, na, va. Njoni bingër, njoni s'po din ishën për du. Ne mamam.
Bravo Balmer, nu te crezi. Almen drejt skinni sekret dhe bashkin atë i botash. Opa! Halo! Man, hej san! Bat? Ja. Halave. Qa thove? Kërgjë, ti një bebesën këta. Aaa, qa jeti, qa jeti. E kena në njësë për në natyrë. Edhe onë dyta. Ti dole më hapër këta. 3 vetë, ooo. A nëmë më vërreti. Unë e kam 2 vetë qëta. Edhe onë 2 vetë. Në që të me kish. Shujte, e unë e kretë jashes. A, fu, fu. Vesh Almiri provë. Vai da tela. Ah, meu ui. Please. Pit vogli bunum të mal tani. Hajde po fitojm. Hajde ta shohim këtë kom. Hajde të shohim. Vogël hapni ajë me dash kurrë digjit. Ja është de po, de ha të tronash. Na na të mësh me valla. Valla do. Valla. Ej, unë jam në kurdush unë te. Ai nisha me dova unë te kurdush një me një gol. Hai, ku të shkojna? Shifti. Që tu? Shka ko këtu me e hemleta? Shdi i shka ko e ti? Ishtë në lëndin. O, kur dushën e ti qa ma cenën, Epic Game emrin edhe Luna unë e ti kur dushën jo me një. Almir? Aha. Abu Dharma re? Hadi. Hadi çürmün. Hadi çürmün. Cümri, kavet! Cümri! Kavet! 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 Barë të shumë dhe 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 dhe. O, enemy skena. Kena mytë. A e mytë. Ama mor. E mytë, e mytë nëka. A dhe diko që tu? Me mu? Ziko që tu? Këtë vëgat. A ba kanë anë në godezë? Bërë.
Te i zbështim tam kempin. Peni, peni që të nga to. E kam një gmit ketë, fatme, Almir. Çapo. E dalë kamë. Po i kena më fred. Da da tu. Tu nga tosh. Po do të tonë. Ta jumpet. Ta një ngu. Ta shop, ta shop, ta shop. Nuk çe. Çe hina pat mran. A pat. Kurush. Ça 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 ça. Nuk e. Kua be? E ka kamyt, ka kamyt. Kama tu, tu e njek se budon. Pa të vërve të njek. Hey, follow me on Instagram, please. Kush të po përmën? Inga të U që ku e gjitha. Unë se njëke dven mirë. Së di as ku ko qesë. E pëse ki dish morë të anë? Kësë ti? Fatë mirë, kësë din kur gjo, e kur as qesë për muna me gjitë ku jam. He, isha pali gëmoh. Ka njoni me njerë për da njoni me njoni me lukë. I të vahajde, hiki. Po që e nakë? Nuk vjesh, nuk, nuk. Kush me nuk kush? Po zdi njoni. Qirina, pere nuk su! Kush? Ej, po të nervezu në qasa pa shazit. Qirina, qirina. Çfarë bëu be? Çfarë bëu be? O, më do e kam një big për ty. 50 50. Ta vetë ta kushit. 50 50. Ka kamë. Tani kohë. Çi to jashtë lash. Vaje të kemë. A më kemë. A me ta marrë me vete, që për bërë? Merë me vete, se s'kam dhe. E se s'kam dhe. Që, ko? Që të jashtë të lash, pije do. Fa bu dollë më rekalë, fatë, dhe dëmë të valë të. Kukë, Qitë të një një një, kush marrë me marrë një? Onë moj, kuj? Oj, kam qërë, kam marrë. Oj, ik be me shkani që e të buaj gore dardalica ti ka qërë. Jo, a da da da, kam qërë një. Shajsë... Pa shka kam një një? Shka? A, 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 a. A, u në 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 në, po, po, po. One, tu. Pra, qa po vijtë, po vijtë. Almir, ha. A, u në në në, që në dhe bë në në. Pra, Almir. Po da, Almir. Pra? Pra, Almir, pra. Ali, të të unë, unë në. Në, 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 në. E, pat, më shpin ma janë. Ja. Shpin ma janë, s'pat. Vati, Almir, bëzëgën e më nukëm, Almir ta, u që qërë. Stuf. Luni më jitë më? Ka të që qërë. Ej, ej, u kësaj, së të më bukë. Ku? Ku kësë zikriari? Që? Zikriara, për një, evi pëmë. Për, bërë. Ku pëshkan? Nga ngërbuk. Ha, va. Po të tani zvesë nga ngërbuk së muna, po të tani. Ha, va. Për një mërë. Almir? Aha. Ka
Na pigrom ty to on? Ich kann gut fahren. Ich kann besser fahren, geh weg. Was ist das besser zu schwimmen? Geh mal weg. Hör auf, warte mal. Hallo, man. Ich kann auf den Weg, Kinder. Czy to nie heavy? Przywek! PlayStation at home, so it's shoved off. Mini's coming, mini. Wish the med kit as he can also nice. Kim med kit, so it's a channel. Kim med kit, so. Kuba, mini. Not. Oh, Connor, the young duke. Nice. Co? Nie. O, pat mi. Koniec.
Oh, he shot that rock and sniped it. Oh shit. Ah, per massa di te. Bravo. Ja, kein Plan. Da oben, hier oben, auf Berg, siehst du das? Ich tue den Push keinen mehr, dann haben wir mit noch. Paminis. Ohne, Amamo. Hadi Haydi lan. Evet. Zuba. Hai s'ka gole, mero me vish se s'ka t'mi këta. Qeta, vjen me ufrin t'inglish. Vjen, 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 vjen. Ajde, fat me. Dhe ma hap me t'falle alta, bës ma t'i. Lave s'u t'falle me.
shot. Du noob. Almer? Almer? Po, një me du të më shku të kërë, të fatmiri, se kërë e ko këto sanë. Doj. Kako? Ta, ooo. Ta është ta qaj, ani? Ta? Ani të qam. Ja, warte. Ich hab keinen Bock gegen dich zu spielen. Wenn ich Angst hätte, hätte ich das auch gesehen. Ja, ja. Mamala. Ist das probieren, da, ja, Bär? Ja, Po, na, kom hungry, jem qu harit.